lidh Klosin dhe Borrelin me rrugën e Arbërit. Tani një qerën deri këtu meritojmë një kafe. Ku da pim kafe me Klos? Sa larg është Klosi nga këtu? Klosi nga këtu është 4 minuta larg. Shkojmë me Klosin. Po përshkruajmë rrugën segmentin nga rruga e Arbërit drejt Klosit. Në fakt Klosi është një fitore e madhe për Klosin me rruga e Arbërit, sepse tashmë ato janë shumë pranë Tiranës, madje mund të punosh edhe në Tiranë dhe të jetosh në Klos. Për shkak se distanca është shumë e shkurtër, tashmë është një lloj sikur të kesh një shtëpi në Sukth edhe të punosh në Tiranë. Edhe këtu janë rrugët të cilat janë bërë nga Bashkia e Klosit. Ku vlen për të theksuar që Bashkia e Klosit kohëve të fundit ka patur një zhvillim goxha të mirë. Më parë distanca kohore e Klosit me qytetin e Tiranës ishte rreth 3 orë me makinë, duke rënë nga Borreli, Ulza, Shkopet, Milot, Laç, Fushkruj, Kamës dhe pastaj në Tiranë. Ndërsa sot është shumë pranë Tiranës, diku rreth 35 minuta, dhe ato mund t'jenë në nazën e madhe të Tiranës, duke shkurtuar 2 orë e gjys kohë, pa llogaritur dhe rrugën që është më e mirë se sa rruga e vjetër për të ardhur për Tiranë. Klosi është një qytetëse e vogël koleg, për shkak se ju nuk keni qenë ndonjëherë, është një qytetëse e vogël, e rrethuar nga shumë fshatra të saj, duke bërë Klosin një tip epiqendre rajonale. Është një bashki e vogël, por është një vend i këndshëm për të jetuar. Ushqimet dhe çdo gjë janë bio, sepse rrethot nga fshatrat. Mund të themi që popullsia kohët e fundit ka rënë pa diskutim për shkak të emigrimit, siç është në çdo cep të Shqipërisë. Çfarë merren kryesisht banorët? Çfarë janë angazhuar? Banorët në zonën e Klosit mund të merren me ndërtim, me punë bujqësore, me biznese. Klosi është një vend i cili ka 10 biznese lokale, berber, floptore, sallone të ndryshme, restorante, tregti, dyqane. Është një zonë që ka zhvillim sepse të gjithë fshatrat vinë furnizon në Klos për produktet që bëhen nga fabrikat, ose për ushqimet të cilët nuk prodhohen në fshat. Dhe domethënë marrëdhënia e fshatrave me Klosin është me rrjep, le të themi. Japin ushqimet bio dhe marrin çdo gjë të nevojshme që duhet për jetesën e tyre. Këtu ne do kthehemi në krahun tonë të majt, ndërsa siç e shohim në krahun tonë kemi edhe tabelën që thotë Peshkopi Borrel. Dikur kjo ishte rruga e vjetër për të shkuar në zonën e Dibrës, dikur, ndërsa sot përdorim rrugën e Arbërit, se kjo rrugë bëhet një rrugë drejtësore, le të themi. Më duket se kemi shansin të pim një kafe. Jo, këtu tek lokale më poshtë. Tu ulemi të shijojmë një kafe goxha të mirë. Këtu. Ju përshëndesim miq.